Ambasadori Amerikan në vendin ton, Donald Lum, bajti qëndrim të ashpër ndaj sistemit shqiptar të drejtësisë. Diplomati Amerikan u shpreh se persona të përfshirë në krime, por edhe zyrtar të korruptuar ecin në rrugëve të Tiranës pa pasur frikë se do të procedohen, ndërkohë që gjyqësori duhet të pastrohet nga të korruptuarit. Në një vend e NATO-s që aspiron anëtarësimin në BE, elitat politike dhe kriminalet nuk mund të veprojnë pa u ndeshkuar. Gjyqtarët dhe prokurorët e korruptuar duhet të dinë se ndryshimi po vjen. Në analizën e sistemit të drejtësisë, ambasadori Amerikan tha se reforma nuk mund të bëhet pa opozitën. Reforma do të ishte më e mirë dhe më e qëndrueshme në Shqipëri me pjesëmarrjen aktive të saj. E gjithë kjo është një listë shumë ambicioze reformash. Nëse realizohen, kjo mund të jetë një prej reformave më të rëndësishme që prej rënjes së komunizmit. Në të njëjtën linjë ishte edhe ambasadorja e Bashkimit Evropian Romana Vlautin, e cila tha se Shqipëria ka nevojë të rikthehet besimi në sundimin e ligjit dhe të gjithë të jenë të barabartë para tij. Sipas Vlautin, majoranca por edhe opozita kanë përgjegjësi të njëjta në këtë reformë. Komuniteti ndërkombëtar nuk mund ta ndryshojë Shqipërinë për ju. Ky është vendi juaj, kjo është përgjegjësia juaj. Qytetarët shqiptar shumë qartë kanë treguar që duan që Shqipëria të bëhet shtet antar i Bashkimit Evropian. Standardet janë të qartë. Karta janë të njëjta për të gjithë dhe nuk janë të negocueshme. Vendet të tjera kanë kaluar këtë proces që po kalon Shqipëria. Nda ju lutem, dyfishoni këmbgulljen tuaj. Sillni besimin në shoqëri, besimin në sundimin e ligjit dhe që të gjithë janë të barabartë për para ligjit. Shqipëria ka nevojë për këtë dhe e meriton pikërisht këtë gjë. Në përmbylljen e fazës së parë të reformës në drejtësi, Dureza e posaçme u kritikua dhe nga presidenti i Republikës Bujar Nishani. Për kreun e shtetit, reforma po zhvillohet në mënyrë të njëanshme nga majoranca dhe pa përfshirje në opozitës.